filluar, në 1 maj ka filluar. Janë këto pjesët e sistemimeve apo e kolaudimeve të ditëve të fillimit. Një nga detyrat që do të kenë këta punonjës, të cilët do të shërbejnë në sportelet online, është pikërisht mbështetja e qytetarëve në sportelet fizik. Dhe cila është mbështetja konkretisht? Pikërisht të që thatë ju, moshat e treta apo personat të cilët nuk mundet për arsye të ndryshme që të operojnë me sistemin online, t'i asistojnë në detaje, që në kryerjen e llogarisë, që në kryerjen e aplikimit për atë shërbim që kërkojnë, të gjitha me qëllim kjo që këta qytetarë mos ju drejtohen qendrave të internetit, apo që thoni ju, apo personave të tjerë të cilët në një farë mënyre edhe mund të abuzojnë. I qytetarëve, se përqindja e qytetarëve shqiptarë që kanë akses në internet, ofruar kjo nga shërbimet e smartphone-ve apo edhe nga rrjetet fikse, është 93%. Pra flasim për një numër shumë të lartë, për një përqindje shumë të lartë të aksesit të qytetarëve shqiptarë në internet.